Më kanë thënë që ju te Goldeni keni çdo lloj zgjidhje për çdo problematik floku. Po, kemi. Po një produkt që i zgjidh pothuajse të gjitha problemet. Po, kemi këtë kremin all in one. A i zgjidh flokët e ngatruar? Po. Po kështu i mban të butë flokët? Po. Po unë i kam të lyer flokët, i mbron kjo? Po. Po kur më elektrizohen kështu bën kjo? Po. Unë i stiloj flokët shumë shpesh, a mund t'i stiloj me atë? Po. E po, shiko se unë përdor shumë edhe tharsin, edhe pjastrin, edhe më koputen dhe më digjen shumë flokët. Nuk e besoj se kjo është edhe mbrojtës nxehtësie. Po është. Po flokut ti jep shkëlqim? Po. Ha, po ja fut koti se ta futa në një. Po tallesh me mua. Më për zotin se s'po tallem, se i ka të gjitha të shkruar këtu. Zgjidh flokët e ngatruar, hidraton flokët, mbron flokët e lyer, kontrollon elektrizimin, bën stilimin më të thjeshtë, është mbrojtës nxehtësie, ndalon këputjen dhe maja dyshe, e lë flokun të butë dhe me shkëlqim dhe për më tepër është produkt italian. E më mirë se s'po bëni namin që i paskeni të gjitha këto. E di qa? Ma jep, ma jep mua atë.